Nga Liberia në Drenas, është fjala për Abu Kamaran, lojtarin më të ri të klubit të Feronikelit. Është vetëm 19 vjeçar dhe është përforcimi më i ri i kampionëve në fuqi të Superligës së Kosovës. Kamara është i lindur në Monrovia të Liberisë. E në praninë e bashkëlojtarëve dhe kryetarit të klubit të Feronikelit, ajo prezantua te skuadra nga Drenica. Dërsa në fjalet e tij të para, Kamara tregon se pse zgjodhi pikërisht Feronikelin. Feronikeli është kampion i Kosovës dhe skuadra më e mirë këtu. Kam ardhur për të dhënë maksimumin në këtë skuadër, ka shumë lojtarë të mirë dhe një trajner të mirë. Më parë kam luajtur në Tajland dhe liga e Kosovës është më e mirë se ajo e Tajlandës. Do të përpiqem të bëj mirë këtu dhe të shënoj sa më shumë gola. Kosovë liga është not the same. Defensive. The Kosovo League is better than Italian League. E pritje të mëdha për lojtarin duket se ka edhe trajneri Afrim Toverlani, i cili thot se ky lojtar është goxha premtues. Bëhet fjalë për një 20 vjeçar, një futbollist i cili ka potencial, por nuk po dojnë amongut edhe me dhonë parashikime para kohës. Testet i ka kalu, dhe me thonë, e kemi ndalë futbollistin, do të jetë një kontratë ma fatgjate, dhe një futbollist i cili kur të hynë ekip, nuk do të jemi detyruar ta nxjerrim për 5 minuta, 10 minuta, siç kemi vepru gjatë vjeshtës. Domethënë, është një futbollist me potencial të mirë, po prapë po them se fundojnë mungut para kohë me dhënë parashikime. Toverlani na foli edhe për takimin e Kupës së Kosovës që Feronikeli do ta zhvillojë të shtunën ndaj skuadrës së Llapit. Po, jemi të gatshëm. Domethënë, kemi punu mjaft shumë gjatë gjithë kësaj periudhe nga 4 janari dhe do të jemi të gatshëm për sfidën me Llapin. Ai e cilëson Llapin si një skuadër mjaft të mirë, duke mos harruar as skuadrat e tjera, pasi sipas tij, ndeshjet e para gjithmonë janë të paparashikueshme. Jo vetëm Llapi, por çdo skuadër, sidomos ndeshjet e para janë më të paparashikuara, sidomos Llapi që ka një skuadër të mirë. Ndryshe, Feronikeli ditë më parë u kthye nga faza përgatitore të cilën e zhvilloi në Turqi, ku zhvilloi edhe disa ndeshje miqësore.